A mendoj që promocioni trenera është më rëndësishme nga ndeshja ndeshje, ta bëj maksimumin. A të marr maksimumin nga lejtarët, ta nxjerr maksimumin nga lejtarët në pjesën edhe fizike edhe taktike. A mendoj që është dashur ko pak llapit komponohen ta djem sepse kësa herë kena sillën skuadër djem shumë cilësor, djem shumë kualitet dhe djem cilët me të vërtetë është hera parë që kam në skuadër sfore kam dash llapi peçë menaxhoj llapin. Ato ditë përveç që djemvet që janë shumë profesionista, mbi gjithë janë shumë punëtor dhe janë disiplinuar në çdo aspekt. U fillu pe pjesës taktike dhe pjesa personale tyne apo individuale, mendoj që ne do ta bëna maksimumin nga ndeshja ndeshje, sot bëna maksimumin, ishim të kujdesshëm. Pjesa parë ishte barabartë nga dy skuadrat, patëm pak dominimin më atlet. Do të të tletë të porë dhe fërë në kërë në vujë në vështërësi disa ere, por do të të në realizuam një gol nga penaltia, pas ta ishëm qetë në pjesën e dytë, prapë kërkova djemë që të bëjnë maksimumin, kërkun e golën e dytë, sepse me një golë është problem të jeshi qetë, erdhe golja dytë me ndojnë në pjesën e dytë shumë erët, dhe pasaj gjithë shka menaxhua mirë, djemë të guan karakter, bënën maksimumin, me ndojnë që ne vina mbetet punojnë e ande, të jem në vetëm deshja 5, ka shumë deshje për të luajtur, jem që do të të bëjna maksimum nga loja në loja dhe besoj do të të djemë që meritojnë të jenë lartë në tabelë, sepse vetë edhe organizimi klubit kryesis ka investu shumë këtë vetë në kampionatë në të djemë, edhe besoj do të të djemë jenë duke bërë maksimumin dhe ndashta kjo pauza që ka qenë e komtarës në kanë dimu shumë, sepse këna pas mundësi të komponohet skadrat, nifet në lejtarët me zvetin, sansa servitore, dhe e patë sot do të të këtë në la pak mandryshe në gjitha aspektë, edhe pse djemë do të të më kërkun nga ta të bëjnë një lojt bukur, dim dhe të fitore, sot ka qenë edhe loja bukur dhe fitore, por dhe frikeli, pa marë prasysh në që shënuam gollat, të regoj një karakter dhe luftoj bëri maksimumin, ne artojmë tri pikë dhe frikeli të dëshëroj sukses në ndeshje të ashme. Trajner eksperimentuat pak në këndeshje, pa më trimërër Selimin në pozitën e mbrojësit të djatë dhe Arbëna Ramadani në pozitën e sulmuesit të djatë. Që të dy mund të themi u paraqitën mirë, keni shumë lojtarë që mund të luajnë në 2-3 pozicione të ndryshme. Është kjo pika juaj më e fortë? Mendoj që këtë kampionat pika më e fortë është bonka e llapit, sepse kemi një bonk të jashtëzakonshme, kemi djemë cilët luajnë për ka 2-3 pozita, e shef Ilir Krasniqi mund të luajë qendërbrojtës, mbrojtësi djathtë, mesfushor defanziv. Mendoj të thotë që kena bu pak rotacione, të po të thotë që të mbrojtësi djathtë, na u ka dashur të ta kemi lojtar pak më ofanziv, më shpejt, sepse gjithmonë është luajtur luaja nga kroi majt dhe kundërshtar të analizojnë mirë. Kështu që kena dashur ndryshojnë atë sulmojnë me dy kratë, nga kroi majt nga timor dhe nga Blaksori nga Majta, mendoj të që ka funksionuar mirë, Arnori, apse ka lujt në kranë e djathë, ka pas një detyrë pak ma specifike që gjatë procesit lojës luj pak ma ndryshe, dhe në momentet saktu me ku do të pozicionohet, dhe mendoj që gjithë bënë maksimumin, raportit defanziv të rëgoj vlerat e veta, po do të të granit jasharin, lë të rëmë bekteshin, mendoj që janë 200 matë mira në ligë, pas taj Blaksori është një super formë, nuk diskutohet për Ilir Krasniqin, Allom Dinamonin dhe të kesh të mes fëshore, në Ramadanin, Ergynin, pas fargole, mendoj që është shtu si trener, kërë i kam këta djem të jetë duke bo maksimumin, në besej që kërësi është ofer ty në gjithë aspekte, të këta djem dhe këta djem të duke shullu kërësis, për ato që kërësi është duke i nejtë ofer, duke fillu nga aspekte organizativ, nga gjithë pjesë jetë organizative. Mendoj që na duke të punojnë apo ndeshën e rras, kjo ndeshje ka përfundu dhe nuk duhet me një fara me këtë lojnë nga sëd, por të mendojnë atë përgatit me gjatër javës për ndeshën e arshme që të ndo të kina ndaj Gjelanit dhe Pudujë. Trajner, krejt për fund shkurt, pas 5 ndeshjeve keni grumbulluar 10 pik dhe jeni momentalisht në vendin e parë, sezonin e kaluar, pas 5 ndeshjeve të para kishit vetëm 5 pik, pra po e shojmë një lap krejt tjetër, a je i knaqur dhe a e ke pritur një sukses të tillë në këtë start kampionat? Ta thëm drejten që kam kërku nga djemë gjatë gjithë kohës që të bëjna maksimumin ndeshjet e para të jarktojna pikë dhe nëse zbëjna ndeshjet mira, me vetë faktin se kërë kënë ndryshime në skadrë, është tirë të komponohet shpejt skadrë ekipave, mos të shojna pikë dhe nëse nuk lujna mirë të jarktojna pikë. Ne bëjna maksimumin të ato 5-0 të para, i grumbulluam 10 pikë, cilatë merit është e këtyre djemëve se këta ja duke bërë maksimumin dhe besoj të të që jemë shumë i knaqën dhe me tani me curinë e skuadrës, po në bisë gjitha jemë i knaqën me angazhimin dhe disiplinën e lejtarëve, mu të thëmë që e raport që kam një skuadrë ka që disiplinuar të fillun pjesën taktike cilë dhe të djemë të ato që ka përnojmë një stafi, këta janë gjendit të realizojnë fushë dhe sonsa servitore. A mendoj që jëmë kësa herë dhe të thashë dhe nuk du të ambajmë shëftë, është një raport që lopi ka një skadrë ka së pëqeshme dhe ka një bongë shumë të përte, jo po dhe të ndërot Muhammed Hysini me Ahmet Januzin, një sënëmu si jashtë zakënë shumë pastaj me së përshori kërajt Arazi cili ndru,
tregoi vlerat e veta, por mendoj që edhe Hozeli tonë nga Meksika që ka gradualisht po tregon se ka kvalitet, por i ka dash kohë deri të komponohet, mendoj që na mbetet punë në ndeshjet e rradhës, bëjnë maksimumin dhe gjithçka do të thotë nga ndeshja ndeshje të shkuin. Faleminderit shumë trajner, urime për fitoren dhe sukses edhe ndeshjet e ardhshme. Po normal sa e përket ndeshjes, normale penaltia një farë mënyre, jo se na prishë e sapet, po është shumë e rëndësishme në këto ndeshjet se kush avancon i pari. Realisht me Llapin, me skuadrat të cilët janë të forta që kanë shumë cilësi dhe kualitet në skuadrë, e kje shumë problem kur të qënojnë gol pare dhe normal e kanë ndeshje një farë mënyrë në kontrole dhe me kualitetin, me cilësin që e kanë mund të difushin rezultatit. Më mendoj që pjesë e parë ka qenë gati shumë e barabartë, mund pak me një nuancë pak më e mirë me Llapin. Pjesë e dytë, realisht rastet Llapi i ka shënuar, ne rastet i kemi huqur dhe një farë mënyrë e kemi larguar nga kjo ndeshje me rezultat të cilën normal që nuk e dishoren asë një trener për asë një klub, por këta gjërat ne nga fillimi i kampionatit, nga fillimi i sezonit i kemi dy që do kemi të lashe dhe do shkoje shumë rëndë. Edhe gjatë negociatave kur e kom pasur me Feronikelin për të marrëveshje, unë i kom tregu drejtuesve se është pak problematike skuadrat të cilit futen në Super League dhe e kanë pak problem adaptimin. Normal ne në skuadrë kemi shumë futbolistë të cilët kanë luajtur në ligën e parë. Kemi transferu futbolistë të cilët kanë ardhur nga skuadrat kur s'kam patur minutazha dhe përmbajtësh me skuadrat të cilët janë shumë komplete në çdo far aspekti dhe normal që e ki shumë talashe. Sot mendoj që s'ka qenë loja e dobët, kemi luajtur lojë të mirë, jemi angazhu, nuk jemi dërzu, edhe për shkak rezultati 3-0, djemë nuk janë dërzu, kanë luftu deri fund. Kjo një farë mënyrë në bon i krenar që nuk u dërzuam në asë një moment. Kualiteti jonë është aqë, edhe ne duham çdo ndeshje të fitojmë, por futbolli sot fitohet me kualitet, ashtu që deri tash edhe orari i rëndë, por edhe me skuadrat të cilët kemi luajtur kanë qenë më cilësorë se ne, edhe duhet pajtohemi me këtë. Normal që ndaj humbjeve nuk ka justifikim, por mendoj që sot mbas rezultatit nuk i kemi merituar këtë humbje. Trener, krejt në minutat e fundit e pam skuadrën që kaloi me 3 në mbrojtje për të provuar diçka më shumë në pjesën e sulmit dhe arritë të krijonit mjaft shumë raste. Pra, është ky të themi ai sinjali pozitiv që e merr ti nga kjo sfidë se mund ta përdorësh këtë formacion për ndeshjet e ardhshme? Normal kemi dy formacione, mendoj edhe me 4, po edhe me 3 po luajm mirë, por edhe nga fillimi i sezonit shumë lojtarë na kanë lënduar, kemi pasur probleme me lëndime. Ashtu që një farë mënyre së në kemi qenë komplet, se realisht në fazën e pregatitjeve kemi punuar për dy sistemet. Mendoj që dy sistemet mund të imluhe mirë, por problemi më i madh të ne qëndronë se shumë lenë, po marim gola, a shumë rëndë për qënu. Dhe realisht në futbol duhet shumë rëndë, mos pranësh gol, edhe shumë lenë për qënu, edhe kjo e bon kualitetin. Më vjen keq më tepër për futbolistët e mi, për shkak që ato kanë dhënë mbi maksimumin e mundshëm në këtë takim, duke patur parasysh ne kemi humbur edhe me Malisheven me rezultat 4-1, por pas asaj ndeshjes nuk kemi qenë të kënaqur me angazhimin e futbolistëve, por këtë në ditën e sotshme me të vërtetë gjend kanë bërë të pamundurën atë sa kanë fuqi dhe sa kanë cilësi. Normal, na pret një sezon e rëndë, nuk duhet të dërzohemi për shkak që ne këta gjërat i kemi folë dhe i kemi ditur nga fillimi i sezonit. Do mundohemi që qëndrojmë në kom, mos dërzohemi se shumë lehtë është me u dërzu, por është rëndë me luftu edhe me arritë rezultatet. Unë besoj të djemë, besoj të kumë të stafi teknik, ashtu që në ditët në vijim, në javët në vijim, mendoj që do vinë edhe rezultatet, por normal që da kemi kogja vështirë në këtë periudhë. Trener, krejt për fund, dy fjallë për ndeshjen e ardhshme me Lirin, që është skuadra që ju e keni drejtuar dhe mund të jetë ndoshta një nga ndeshjet më të rëndësishme të kësaj faze të parë, si për ju, po ashtu edhe për Lirin. Normal, atje në Liri e dini edhe ju vetë, por edhe gjithë sportdashit që kum kaluar momentet më të mira, një farë mënyre kom qenë edhe iniciatori direkt, normal, me gjithë futbolistët, drejtuosit, tifo grupët arpagjikët, tifozët prezernas që e kemi fut Liri në Super League. Unë deri se kom qenë pjesë e skuadrës e Liris, se kom mbrojtër njërat e Liris, dhe mendoj që
më mirë se një prezrenas i kom mbrojtur ngjyrat e Lirisë. Tash jam trajneri i Lirisë, tash jam trajneri i Feronikelit dhe mendoj që duhet të mbroj drejtat e skuadrës së Feronikelit. Normal, një ndeshje për mua me emocione të ndryshme do jetë, por thash unë tash për momentin punoj në ekipin e Feronikelit dhe mendoj suksesin e Feronikelit, por njëkohësisht edhe dua që Liria të ketë shumë suksese për shkak që tifozëria e Prizrenas, tifogrupi Arpagjik, drejtuosit e gjithë aty ata të cilët janë klub meritojnë gjëra sa më të mira. Faleminderit shumë trajner, më shumë fat në ndeshjet e ardhshme. Faleminderit.